finns på. Ja, till sova, söte kurtipos och rosat näffet. Oj, hej! Vad ty! Poja, sikon, poja! Pach ma shpese mu qu gjujnë bunor! Gutu pak, gutu pak! Ajde gërgjur ka plop! Shpet një kofë se më karo huj me pi kofë. Edhe me qirë ma... Ma shpet! Ma shpet! A një qirë në më rëllë ma mojka. Se të këm pas bon rëgjo më morë. A kun që shakon atë diti se... Gruës dhëtë me arri venin kungjët. Gutu morë të thoshin e të durë. Gutu! Mas dëjë dhe ndurë, në shurë që të? Shka ke bon këtë qire kështu? Petë ma hundën vishë pak? Ta nuk i krejtë. Krejtë ta nuk i. Keshu? Estash! Hajtë të qofën! Mas... Mas shpejt, thash, mas shpejt! Boba të kejë jënë mishte mirë se... Shtoti këm posë në randë parasoj, që më këshin nëjtë si hyrijet. Hajde, hajde, mërë kalitën e rejtër që t'a ple. Hajde, hajde, miro, miro. Eu pësej, se e flisht një shkëm po. Mas i mazun një boba të një mas me akti fjollën që... Kur se kësha mëtë këtë farë gërgjullke? Po dhe mas me o përzi hisën djeve. Oj, hej! Lëtë ka litë baje herë qikon. Ma shpet për thëmë, më së pështi muqu. E që të kofe të ja, së më gje mu e që shdo të më masit kofe na? A të këmë thëmë me gjës guri shi qërë të ja për të keqit? Dë gurë shiqerë, dje që e ke bulë tomel, po edhe ke haqju shiqerit. Valohi, që gurë ja kam qitë. Kuna pikallë gjë se guen, guen budole pas në une. Ho kërkue? Jërë, qëfar më se ma gërdit edhe kofen? Mere këto, mere shpejt, mere. Mës dridhe, et, që e lo a filqonë në që, te bunori. Te bunoni me lo. Ma shkërlef, që shumë bubë stani, ja shkërlef shatë në ume, ka nuk kam arru. Ma që uja shkërlef shatë në ume. Qa si rudi e në tu? A pa nejnë maj? Ma shpet, thash? Ma shpet? Lejat kofe kret? Zdu mon kofe, zdu hiq, hiq, hiq. Hiq, zdu kofe, pako! Pako! Më ma thy filgjonën të athej kryta, mërë vesh. Shko mërë që të këllicë, më sheple. Edhe bi më do ujë t'i loj komë. Ma shpet, më s'më drillë. Për ronje flisht i shikon, hënë tonë. Kuku, bre. Kuku që farë gjollë jam konë, që vëllohi më pritësin. Ma shpet, më s'më belë bëksaj. Gërgjullë ka. Për fije në fokës kësha posë edhe onë. Jam konë gjoll, 2 metre jam konë. Që, një tërë, insonë një për shejton një shkonë. Shejton. Ma shpet, thasht! Gutu! Qështu du të me e bon këty përne? Venin ku të ungjën. Që të kundje të ven me arrej. Ja shkërlef shabrat në unë bobës tam, e keqë familjës tam, po këmë kanë prunë këtë këtilë të keqën këtë, a ku ku që më dëllë shpirëte. Në në një shkërlef shabrat. A pa në në majë, kutu, kutu a pa.
موی داش نره تو تبرافت برندی جنس باش بیت کابون موی داش میتره سفیالای Sove të buash, prandaj do të buash. Qo?